vërteta është se janë dedikuar Artemisës me dhjetra poezi nga poetë të ndryshëm. Tashmë miq poetë, kaq vite. Por gjithmonë kam pasur atë mentalitetin që meqenëse janë për mua, për Artemisën mos t'i uh, mos t'i lexoj, t'i recitoj, duke menduar se do dukem mendjemadhe, apo do mburrem, di unë. Um, në fakt e kam gabim, sepse nuk ka rëndësi kujt i kushtohet poezia, rëndësi ka um, vetë poezia si poezi, vetë vargjet, ato që duan të tregojnë, um, mesazhin që duan të kalojnë, nuk ka të bëjë shumë se kujt i dedikohen. Dhe unë dhe ky libri, Gabimi im, Demirusi ndeshem me poezi për Artemisën. Edhe kur e shikoj unë buzëqesh, kur shof edhe nuk e besoj që janë, duket sikur Artemisa është një tjetër person. Jo personi, jo unë le të themi. Dhe vërtet ashtu mund të jetë, sepse është aty flet shpirti te Artemisa është nuk është ajo që është në ditën e përditshme, është në jetën e përditshme, është një është si të thuash është një tjetër njeri kur është përballë librit edhe përballë poezive apo përballë miqve poetë. Edhe ja ta lexoj këtë poezinë nga Demirusi për Artemisën, Artemis Prifti dashuria e poetëve. Faleminderit poet. Ashtu si të gjithë poetët. Nuk e njoh askurrë takuar. Kjo poezia me sa është e ka shkruar poeti para se të takoheshim, sepse jemi takuar vjet. Nuk e njoh askurrë takuar diku larg e akomoduar, por takojmë e përditë flasim nëpërmjet vargjeve ruajmë kontaktin. Fama e saj ka marrë dhenë, në mijëra vetë ka zënë folenë. Në mëngjes, drekë dhe darkë, shumë e gjejnë veten në çark. Vargu ynë edhe tretet, po zëri yt ama mbetet, artiste e lindur e plot pasion, fat për ne dhe vargun tonë. Poezi qindra interpretuar, krijime tona përjetësuar, dhe për të gjithë ne poetët, balli i arshivave mbetet. Zoti falë të ka dhe bukurinë. Zoti falë të ka edhe bukurinë, yll në pamje e shpirt mirësinë. Rrallë grua si ti gjen, zë e trup e gjitha vlen. Shumë çapkëne dhe të ka lezet, e bën jetën si çdo vetë. Zili, mbase edhe shumë të kanë, mbajnë inat e dot s'të ngjajnë. Kurrë s'pushon me ekspozime, këngë, valle dhe recitime, e mbush kohën, s'e çon dëm, ç'të do shpirti e zemra bën. Artemis Prifti, model e femër, talenti yt bëri emër dhe shkruar me gërma të arta, si vetë gërmat e tua të para. Çfarë tjetër unë mund të komentoj te këto vargjet? Ju falenderoj shumë. Gabimi, Demirusi.